Ish-deputeti demokrat Ervin Saliani akuzoi kryetarin e PD Sali Berisha se ka marrë peng forcën më të madhe të opozitës për interesat e tij personale. Në një konferencë me gazetarët, Ervin Saliani deklaroi se demokratët e bojkotuan procesin e së shtunës e sipas tij nuk është e vërtetë që 39.000 anëtar të PD-s morën pjesë në referendumin për liderin historik Sali Berishën. Sipas monitorimit që kemi bërë në çdo deg të Partisë Demokratike nga demokratët, të cilët duan ndryshim dhe duan një parti demokratike fituese, nuk kanë marrë pjesë në gjithë Shqipërinë më shumë se sa 5.000 anëtarë. Sipas Salianit, kryetari i PD Sali Berisha mban përgjegjësi për situatën ku ndodhet sot opozita. Mbi 80% e demokratëve janë të pakënaqur nga drejtimi i Partisë Demokratike dhe nga gjendja në cilën Partia Demokratike është sot dhe jemi të zhytur të gjithë në dëshpërim për shkak të pengmarrjes që i ka bërë Sali Berisha për interesa personale Partisë Demokratike. Saliani lajmëroi se do të vazhdojë betejën për hapjen e PD-s. Të premten ka organizuar një takim me demokratët e Tiranës. Sot